Rama dhe Linda darkojnë me Dua Lipën dhe familjen e saj. Mbrëmjen e djeshme, kryeministri Edi Rama së bashku me gruan e tij Linda Rama kanë darkuar me Dua Lipën, familjen dhe të dashurin e saj. Në dark ka qenë i pranishëm dhe kryebashkiaku Erjon Veliaj së bashku me gruan e tij Ajola. Fotot nga darka i ka shpërndar në Instagram babai Duas duke gjin Lipa.